duke mbetur në Serbi, partia për parimtare apo progresiste në pushtet, mundi opozitën në zgjedhjet e përsëritura në Beograd dhe zgjedhjet e pjesëshme lokale rreth vendit, të cilat u shënuan nga përplasjet mes mbështetësve të opozitës dhe ato të populistit Aleksandar Vučić. Bazuar në 51% të votave të numëruara në Beograd, organizata jo qeveritare në Serbi, si dhe parashikoi se SNS-ja e cila mbështetet nga presidenti Vučić udhëheq me 53%, ndërsa partia e qendrës së djathtë, Lëvizja për ndryshim e Savo Majnarević, rënditet e dyta me 17.2%, por opozita është ankuar për parregullësi të mëdha, duke bërë që mjedisi politik të vazhdoj të jetë i tensionuar në vend. Zgjedhjet në Beograd dhe qytetet e tjera rreth Serbisë u përsëritën pas akuzave për manipulime në zgjedhjet e dhjetorit. Dalja në zgjedhje ishte më e ulët se në dhjetor, pasi disa parti opozitare vendosën të mos marrin pjesë, duke pretenduar se nuk ishte kushte për zgjedhje të drejta dhe demokratike. Përveç partive opozitare dhe vëzhguesit e zgjedhjeve të dy qershorit, raportuan sërish parregullësi. Një mision vëzhgues ndërkombëtar thotë se ka regjistruar raste të transportimit të organizuar të votuesve në qendrat e votimit dhe ka pasur këmbim të votës përpara. Ndërsa Vučić foli për fitoret jashtëzakonshme duke theksuar se partia e tij do të ketë shumicën në asamblenë e qytetit Beogradit që ka 110 ulse, si dhe në Novi Sad. Osećani, prethodnih 5 dana svako je dobio poziv iz centrale, iz njihovog izbornog štaba, gde su se predstavili